Fundjava në Durrës është karakterizuar nga aksione të policisë kundër trafikimit të lëndëve narkotike, por shpeshherë gjurmimet drejt drogës janë shoqëruar me zbulimin e armëve të zjarrit. Specialistët e sektorit për dhe narkotike të drejtorisë së policisë së qarkut të Durrësit kanë njoftuar se është finalizuar me sukses operacioni koduar Arsimtari, gjatë të cilit janë arrestuar 5 shtetas fillimisht u arresuar në flagrant shtetësit me poshtëm. Selman Tafa, 62 vjeqë, banuës në Fushkruj. Avni Murati, 38 vjeqë, banuës në Bathore, Tiran. Sulejman Murati, 53 vjeqë, banuës në Bathore. Arrestimi i shtetës dhe të mësi për mësi pas policis u bë pasi në qerek pra në aeroportit në në Tereza, gjatë kontrolit të ushtruar në të me drejtuës shtetësin Avni Murati, tip Foristrad Nissan, me targ AA 183 JO, ju gjetën dhe ju segustruën e zrisin e projes materiale, dy armë zjarë e otomatike model 56, tre kërërë me 34 sopë fishek tip Kalashnikov. Gjithashtu, në kuadrët të ti operacioni, janë arrestuar dhe shtetësit me poshtëm, Onjel Take, 39 vjeqë banuos në Durës, Ergys Qela, 21 vjeqë banuos në Fushkruj. Shtetësit të më mësipërm nga kontroli ushtruar në mjetit tip Mercedes-Benz me targa AA211LB, dhe kontroli fizik, ju gjithë dhe u sëkostru në e provës materiale, mjeti i markës Mercedes dhe 500 gram lënë narkotike e dyshuar si e lojt kanabis ativa si dhe 7 telefon celular. Materialet nërko i kanë kaluar progorisë rrethi gjysor të krujës, përveprimet të mëtejshme për veprat penale, trafikimi armëve dhe municionit, si dhe prodhimi dhe shqitja narkotikeve në bashkëpunim.